Tirana për herë të parë nesër mbledh liderët e vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe samitit të procesit të Berlinit. Java e ardhshme mbushur me aktivitete diplomatike, ardhjen e 5 emisarëve analistët e shohin të rëndësishme. Me 205 ka shkuar numri të helmuarve në Malishev, pronarit e lokalit që u mbylli është caktuar një muaj para burgit. Netanyahu zotohet se do të shkatërroj Hamasin, spitalet në Gaz paralajmërojnë vdekjen e pacientëve në mungesë furnizimesh. Të ndërua shikues, mirë mbrëma. Tirana për herë të parë do të jetë nesër një koçire samitit e procesit të Berlinit. Nismë kjo e Gjermanisë në vitin 2014, në kohën kur kancelare ishte Angela Merkel. Përveç liderve të Ballkanit Perëndimor nesër në Tiranë, do të jenë edhe kancelari Gjerman Olaf Scholz, presidentja Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, e cila që sonte ka arritur në Tiranë, dhe presidenti Këshillit Evropës Charles Michel. Edhe ekipi ynë tashmë ka arritur atje dhe do të lidhemi tani me kolegun Jeton Musliu për më shumë informacione. Jeton, përshëndetje. Përshëndetje, Gzim. Si duke Tirana një ditë para samitit, teksa sonte ka arritur presidentja Komisionit Evropian, e cila tashmë ka takuar krerët e shtetit shqiptar. Një ditë para samitit të procesit të Berlinit, të në Tiranë, Tirana është ndarë në dy drejtime, para është zbukuruar me flamuj të vendeve pjesëmarrëse dhe njëkohësisht pritet që gjatë ditës së nesërme të bllokohet nga policia, e cila tashmë një ditë para mbajtjes së këtij samiti ka zënë udhkryqet kryesore të kryeqytetit shqiptar. Tirana është zbukuruar me flamuj të vendeve pjesëmarrëse, por kryesisht ato të Bashkimit Evropian, Gjermanisë, Francës dhe të vetë Shqipërisë, ndërkohë që e gjithë përgatitja tashmë thuajse është gati. Ky samit do të mbahet në ndërtesën e piramides, një objekt ky i ndërtuar vite më parë që në kohën e diktaturës, por tashmë së fundmi i rinovuar dhe ku pritet që gjithashtu edhe nesër të përurohet. Ndërkohë, sa i përket procedurave të tjera, vret një interesim i shtuar i mediave të ndryshme, të cilat tashmë deri në orën 21 duhet të bëjnë edhe regjistrimin e tyre për akreditim për të marrë pjesë nesër në këtë samit, dhe duke parë edhe mikpritjen e shtetit shqiptar, i cili së fundmi ka bërë që edhe mediat të jenë më të afërta me zhvillimet brenda këtij samiti, që kryesisht do të diskutojë për çështjet ekonomike dhe për bashkëpunimin rajonal, ka vendosur që të qerasë edhe mediat me nga një Raki Skënderbeg. Sidoqoftë, jetë nesër pritet të ketë një agjend më të ngjeshur sesa festimet e sontme me pije alkolike. Jeton, po, cila është agenda e samitit dhe a pritën edhe takimet të ndara ndërmjet liderve që do të marrin pjesë? Po, Gzem, në fakt, bazuar në agjendën zyrtare, pritet që në orën 11 të filloj i gjithë samiti i procesit të Berlinit, i cili do të jetë do të ketë një dinamik të ngjeshur. Kryesisht do të temë kryesore e këtij samiti do të jetë bashkëpunimi i vendeve të rajonit të Ballkanit Perëndimor dhe përpjekja për të integruar ato në një treg të përbashkët, i cili do të jetë konkurues edhe me ato të Bashkimit Evropian. Ndërkohë, një marrëveshje pritet të nënshkruhet rreth orës 17:00, që ka të bëjë me njohjen e kualifikimeve profesionale ndërmjet vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ndërkohë, në orën 17:30 nesër pritet që të mbahet edhe një konferencë për media, ku do të jetë i pranishëm kryeministri shqiptar Edi Rama së bashku me kancelarin gjerman Olaf Scholz, si dhe me presidentin e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, e cila në fakt kjo fundit ka mbritur sot në Tiranë, ku ka pasur takime me krerët e shtetit shqiptar, përfshirë kryeministrin Edi Rama, presidentin Bajram Begaj, dhe ka mbajtur më vonë edhe një konferencë për media, ku ka shpjeguar gjithashtu se është shumë e rëndësishme për Bashkimin Evropian që vend të rajonit të ecin përpara dhe të plotësojnë
kriteret, sidomos ato ekonomike, duke bazuar edhe në investime të ndryshme që vijnë nga Bashkimi Evropian për rajonin e Ballkanit perëndimor. Ndërkohë që kryeministri shqiptar Edi Rama në këtë konferencë për media, duke folur edhe për samitin e nesëm që do të mbahet, ka thënë se në këtë samit nuk pritet që të diskutohet për konfliktin Palestin-Izrael apo edhe për atë se çfarë ka ndodhur në Banjsk të Zveçanit, shkaku i agresionit të Serbisë ndaj Kosovës. Sidoqoftë, ai ka thënë se rajoni duhet të ecë përpara dhe të vazhdoj edhe me tutje dinamikën e investimeve të ndryshme në mënyrë që në një periudhë të afërt të jetë në gjendje edhe për integrimin evropian. Ndërkohë, informacionet e fundit nuk janë se nuk dihet nëse do të ketë një takim të përbashkët ose dy palësh mes liderëve të ndryshëm të rajonit. Nesër Kosovën në këtë samit do ta përfaqësoj kryeministri Albin Kurti, ndërkaq sa për këtë vendeve të rajonit do të edhe kryeministrat e vendeve të rajonit, nga Serbia do të jetë Ana Brnabić. Sidoqoftë, jetë për të parë ndoshta më shumë se çfarë ka thënë kryeministri Edi Rama në konferencën e sotme që ka mbajtur me presidentin e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, unë juftoj që në vazhdim ta ndjekim kronikën. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen në konferencën në Tiranë ka deklaruar se marrëveshja e Ohrit është themeli për pajtimin mes Kosovës dhe Serbisë. Marrëveshja e Ohrit është ajo që ato që u arritën në shkurt dhe në mars janë baza, themeli për pajtimin nëpërmjet dialogut të BE-s. Është shumë e rëndësishme që si Kosova ashtu edhe Serbia të kthehen në tryezë për të normalizuar marrëdhënien e tyre. Dhe kjo është e vetmi mënyrë me anën e angazhimit, bashkëpunimit dhe vendi i duhur për këtë është dialogu i BE-s. Si pasaj, Kosova dhe Serbia do t'jenë pjesë e bashkimit evropian, andaj duhet i kthehen bisedimeve. Ndërkaq kryeministri Rama, derisa është pyetur nëse të hënën do të diskutohet çështja e Kosovës pas sulmit terrorist të 24 shtatorit, ku i vrar mbeti rreshteri Afrin Bunjaku, tha se procesi i Berlinit nxit lirinë e lëvizjes së njerëzve, mallrave, kapitaleve dhe shërbimeve dhe nuk është samit për zgjidhjen e çështjeve bilaterale. Treka e punës e liderëve do t'i kushtohet edhe marrëdhënieve fqinjësore në rajon. Pra, hapësira për një diskutim të hapur mes të pranishmëve është e programuar, por nuk është një summit i cili merr përsipër të gjej zgjidhje. Në këtë konferencë u diskutua edhe për sulmin e Hamasit. Pra, java që po hymë është për plot me zhvillime diplomatike. Përveç samitit e Berlinit që zhvillohet nesër në Tiranë, kjo e shtunë do t'i sjellë në Kosovë e Serbi 5 emisarët e huaj. Sipas njohësve të çështjeve politike për Kosovën, ditët në vazhdim janë shumë të rëndësishme. Për herë të parë, Tirana do të ulë në një tavolinë liderët e vendeve të Ballkanit Perëndimor, të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian dhe përfaqësuesit më të lartë të këtij unioni. Në samitin e Berlinit që do të mbahet në kryeqytetin shqiptar, pritet që pashmangshëm temë diskutimi do të jetë sulmi i 24 shtatorit në Banjsk. Nga ky takim do të kemi vetëm një marrëveshje e cila do të nënshkruhet në mes të pjesëmarrësve këtë rast në Ballkanin Perëndimor, dhe që është njohja kualifikimeve profesionale dhe pashmangshëm, ashtu si që është paralajmëruar, temë diskutimi dhe tjetë edhe çështja e sulmit terrorist që ndodhi në bërit vendit më saktësisht në Banjsk dhe sigurisht se edhe kjo temë do të gjejë vend për diskutim nga takimi i nesër. Procesi i Berlinit është një ngjarje shumë e rëndësishme diplomatike që Kosova duhet të shfrytëzoj këtë ngjarje për të paraqitur interesat e saj në politike dhe diplomatike, ku qëllimi i këtij takimi është absolutisht mbështetja për integrimin e vendeve të Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian. Por Kosova duhet të shfrytëzojë këtë takim
për të lobuar dhe për të demaskuar vërtetë se çka ka ndodhur disa ditë më herët në veri në Kosovës. Situata pas ulmit terrorist në Banjsk të hënën do t'i sjell në Kosovë 5 emisarët e SHBA-s, BE-s, Gjermanisë, Francës e Italisë. Sigurisht është një përpjekje e re e Bashkimit Evropian e Përshtetit Bashkuar të Amerikës që palët t'i kthejnë proces si dialogues dhe pjesëmarrja e të gjithë këtyre emisarëve e po ashtu e lehtësuesit, facilituesit ose përfaqësuesit të Bashkimit Evropian me në krye zotin Lajçak, si në Kosovë po ashtu edhe në Beograd, është një përpjekje e re e Bashkimit Evropian e Përshtetit Bashkuar të Amerikës që palët post kthehen proces dialogues të vazhdojë procesi i dialogut dhe i zbatimit të marrëveshjeve të cilat tashme kanë ngecur për shkak të sulmit terrorist agresionit serb që ndodhi në veri të vendit. Është mirë që Kosova ti përdor gjuhën e saj të argumentit diplomatik dhe politik të tregoj vërtet ngjarjen se çka ka ndodhur në verin e Kosovës, edhe pse emisarët janë vërtet në dieni me atë çka ka ndodhur, por pa tjetër që Kosovës i duhet pra edhe një fuqi me madhe diplomatike për të gjetur atë formulën e suksesit që na ofron drejt një marveshje. Vizita emisarëve në Prishtinë dhe samiti i Berlinit në Tiranë zhvillohen 3 javë pas sulmit terrorist në Banjsk të Zveçanit. Shkojmë tani në Macedoninë e Veriut, atje vjetra autobus, kryesisht më të rinë, nisëm për çdo javë nga stacioni autobuseve në Tetov, drejt Gjermanisë dhe vendeve të tjera të Evropës. Vetëm gjatë 10 viteve të fundit, raportohet se drejt vendeve të perëndimit janë larguar rreth 1 milion qytetar nga Macedonia e Veriut. 10 autobus të mbushur kryesisht me të rinj nisen për çdo javë nga stacioni autobuseve në Tetov, drejt Gjermanisë dhe vendeve tjera të Evropës. Disa prej udhëtarëve paranisjes thanë se udhtojnë drejt perëndimit për një jetë më të mirë. Për Berlin. Pse shkoni? Për punë, kam vënë atje, ja një muaj. Shkoni punoni? Po, çfarë bëjmë? Tu nuk keni arrit gjeni punë? Ka këtu po, atë më mirë ne. Çfarë bëjmë? Ike nga që merita e politikanëve tanë është. Edhe pse u thojnë drejt vendeve të perëndimit? U thojnë nga që kërkon një jetë më të mirë ato. Këtu është kështu si që është. A problem për gjithë një vend punë këtu? Problem së është, po jam pagat gjashtë standardeve jetësore të njerëzimit. Shkon për çka shkon? Për të punu, sikur ketë shqiptarët ku shkojnë. A nuk arrin gjejnë punë këtu, atë që kanë problem? Këtu edhe me gjithë, këtu shkon në Macedoni, hinë vend shqiptar, dhe prezentohet si shqiptar. Edhe ze punën, vendin e punës me lejë. Largimi i qytetarve nga Macedonia e Veriut, sipas sociologëve, vjen si rezultati mungesës së perspektivës për punësim në vendin e tyre. Ky është një fenomen shqetësues, i cili shpeshherë ndodh për disa shkaqe kryesore, të cilët janë varfëria, mungesa e perspektivës për punësim, dhe mungesa e perspektivës për karrierë. Të gjitha këto duhet të merrem parasysh që normalisht të hyjë standardi i jetës, që të rinjtë të kenë mundësi të inkuadrohen në vende meritore të punës. Vetëm gjatë 10 viteve të fundit janë larguar nga Maqedonia e Veriut drejt vendeve të perëndimit rreth 1 milion qytetarë. Kjo ka krijuar edhe mungesë të fuqisë punëtore në këtë vend. E sot kur janë bërë të ditë nga lufta e nxitur nga grupi terrorist Hamas, numri i të vrarëve dhe të plagosurve po shtohet pa ndërprer. Ndërkohë, dhjetra mijëra palestinez janë duke u larguar nga Gaza veriore drejt pjesës jugore të territorit, pasi Izraeli edhe njëherë paralajmëroi civilët të largohen para fillimit të invazionit të pritur tokësor. Ndërkohë, nga Izraeli njoftohet për sulme të reja raketore të militanteve palestinez, si dhe të atyre të Hezbollahut libanez. Organizatat humanitare kanë njoftuar se dhjetra mijëra civil palestinez janë duke lëvizur drejt pjesës jugore të Ripit të Gazës, pasi Izraeli edhe njëherë paralajmëroi civilët të largohen para fillimit të invazionit tokësor të territorit. Por si pas organizatave humanitare, një pjesë e madhe, 1.1 milion civilve që jetojnë në pjesën veriore të Gazës, ende nuk janë larguar, dhe situata e tyre është tani katastrofike.
Gjithashtu ka njoftime se forcat izraelite kanë sjellë një numër të madh të njerëzve dhe mjeteve të luftës në kufi me Gazën dhe se urdhri për sulm mund të jepet çdo minutë. Megjithatë, në shenjë që qasja e Tel Avivit mund të jetë duke u zbutur, ushtria izraelite tha se nuk do të fillon operacione toksore, përderisa civilt nuk largohen nga Gaza veriore, ndërsa ka raporte edhe se në disa pjesë të ripit të Gazës është rikthyer uji i pishëm, pasi që Tel Avivi urdhëroi ndërprerjen e plotë të tij. Njëkohësisht, nga Izraeli është njoftuar për sulme të reja raketore nga ripi i Gazës. Asnjëri prej të cilëve nuk shkaktoi viktima, por të cilë tregojnë se për kundër bombardimeve një javore, militantët ende kanë aftësi të sulmojnë brenda territorit izraelit. Gjithashtu ka raporte edhe për sulme raketore nga territori libanez, të cilëve Izraeli u kundërpërgjigj me artileri dhe sulme ajrore, por për kundër këmbimeve të kufizuara të zjarrit përgjatë kufirit libanez. Momentalisht, duket se Hezbollahu nuk ka interes të përfshihet tërsisht në këtë luftë. Do të lidhemi tani drejt për drejt me gazetarin izraelit Tani Angel, i cili deri tash ka mbuluar shumë vatrat e luftës në vendet të ndryshme në botë. Ai kishte raportuar edhe nga Kosova në vitin 99. Tani Angel gjendet në Izrael, derisa pak më përpara është kthyer nga kufiri me Gazën. Zoti Angel, ju falenderoj që jeni sonte drejt për drejt në televizionin e Kosovës. Thank you for having me. Faleminderit që po ftesën. Si mund ta përshkruani situatën atje? Cilat zona janë më të rrezikshme dhe në cilat zona keni qëndruar ju? Unë kam qenë në fshatra në Izrael, në kufirin me Gazën, dhe këto janë fshatra që janë preku nga ky sulm i Hamasit, në një fshat që quhet Kibbutz Nir Oz, 30% e personave janë ekzekutuar ose rëmbyer dhe janë çuar në Gaza dhe kokat ju janë prerë dhe pasta janë djegur të gjallë, të tërë familjet janë ekzekutuar dhe mija njerëz janë rëmbyer, janë kidnapuar brenda Gazës, duke përfshirë dhe foshnja të vogla të moshuar kështu më radhë, disa prej grave, po ashtu fatkeqësisht edhe janë përdhunuar. Për neve në Izrael, kjo është një tmerr i vërtet. Është katastrofa më e madhe, thuhet, që kemi pasur që nga themelimi i shtetit të Izraelit. Duke i parë këto luftime të ashpra, si prisni të vinë ditët e ardhshme, a ka shpresë për ditë më të mira? Që të jem plëtsisht i sinqert, askush ende nuk po fletë për ditë më të mira, të gjithë jemi absolutisht të shqetësuar nga kjo situatë që mos po përkecohet edhe më shumë, sepse sa po të ketë luftime edhe toksore, dhe besoj që do të ketë të tila në Gaz, do të ketë edhe numër shumë më të madh të viktimave në të dyja anët, edhe nga Izraeli, edhe nga palestinezët, dhe për momentin që po flasim, fatkeqësisht askush nuk po flet për ndonjë të armë më të mirë, vetëm për shqetësimin për ato se çfarë po ndodh dhe çfarë mund të ndodhë në ditët në vijim. Ju falenderoj për këtë transmetim të drejt për drejt dhe këtë intervist. Thank you very much. Faleminderit juve. E në mars, kur bën 25 vjet nga ndërhyrja NATO-s në Kosovë, në SBA do të mbahet konference madhe organizuar nga Shkolla e Shërbimit Publik e Universitetit të Ankranasit Clinton. Shkolla e Shërbimit Publik e Universitetit të Arkansasit Clinton në SBA do të organizojë një konferencë në 25 vjetorin e ndërhyrjes së NATO-s në Kosovë. Kristina Standerfer nga Universiteti i Arkansasit tha për RTK Live se qëllimi i konferencës do të fokusohet në zhvillimet e 25 viteve të fundit që ofrojnë sfida dhe mundësi për demokracinë, paqen dhe sigurinë jo vetëm në Evropën juglindore, por në mbar globin.
Qëllimi i konferencës është të bashkoj praktikuesit, politik bërësit dhe studiuesit për të bashkuar në biseda dhe aktivitete që kanë mbi të gjitha natyrë praktike, ku paraqiten dhe diskutohen ide të guximshme dhe shfaqen strategji bashkëpunimi inovatore për promovimin e të drejtave të njeriut, ndërtimin e paqes dhe përparimin e demokracisë. Standerfer bëri me dije se planifikohet të ftohen edhe përfaqësues nga Kosova, si dhe aktor të tjerë në konferencë. Konferenca do të mbahet nga 26 marsi deri më 28 mars 2024. Fillon java ndërkombëtare njeriut me shkop të bardhë. Fillimin e kësaj jave kanë shënuar të dielën përmes një konference për media zyra për qeverisje të mirë në kuadër të zyrës së kryeministrit bashkë me shoqatën e të berberve të Kosovës. 15 tetori, dita ndërkombëtare e shkopit të bardhë, simbolizon përpjekjet e qytetarëve të verbër për përmirësimin e standardeve të jetesës dhe të drejtave të tyre. Me këtë rast, drejtori i zyrës për qeverisje të mirë në kuadër të zyrës së kryeministrit, derisa foli për punët që qeveria po bën për personat e verbër, tha se mbetet ende punë për të bërë, duke përmendur se Kosova është vendi vetëm në Ballkan që nuk ka sintezë vokale në gjuhën shqipe. Sinteza vokale kam ndihmu jo vetëm qytetarëve tan këtu në Kosovë të verbër, po dhe vendeve shqipfolse, përfshi Shqipërinë, pjesën e Maqedonisë, Malitzisë, pse e përmenda në fillim do të thonë vetëm shqiptarët, kudo që janë, do të thonë nuk kanë pasur një sintezë vokale në gjuhën shqipe. Ky është një element që veç pritet moralizuar. Halil Kurmehaj, këshilltari i zëvendës kryeministrit, ka bërë të ditur se për herë të parë në vendin tonë, me ligjin e ri, personave me aftësi të kufizuara ju është mundësuar të punësohen. Kurmehaj po ashtu tha se nga ky vit do të fillojnë edhe praktikë me pagesë për këtë kategori. Këtë vit kemi një numër të konsiderueshëm të personave me aftësi të kufizuara, rrjedhimisht verber, që janë punësuar, kanë statusin e rregullt të punës. Ne që tani jemi të gatshëm të pranojmë një kontingent në praktik me pagesë. Kryetari i Shoqatës së të Verbërve të Kosovës, Daud Tishuki, foli për aktivitetet që do të organizohen në kuadër të javës së njeriut me shkop të bardhë. Gjatë javës aktivitetet nuk pushojnë në për gjitha deg e Shoqatës së Verbërve të Kosovës që e mbulojnë këtë teritorin e Kosovës, do të ketë aktivitetet e ndryshme, si në aspektin e sensibilizimit dhe vetësimit të opinionit, po ashtu edhe në demonstrimin e vlerave të personave të verbët. Çdo vit më 15 tetor me qëllim të ndërgjegjësimit të shoqërisë dhe institucioneve përgjegjëse, organizohen aktivitete të ndryshme ku një nga ato është edhe marshimi i personave të verbër me simbolin e shkopit të bardhë, duke kërkuar më shumë integrim në shoqëri dhe mundësi të barabarta. Edhe tani juin personat. Do t'ju sjellim tani lajmet e fundit pas helmimit që ndodhi parmbrëm në Malishev. Në mbi 200 ka shkuar numri i të helmuarve. Pronarit të lokalit që mbyll i është caktuar masa para burgimit prej 30 ditësh. Do të lidhemi tani me drejtorin e ÇKMF-s në Malishev, Afrim Krasniqin. Zoti Krasniqi, përshëndetje dhe si është fillimisht gjendja pacienteve dhe a ka rrezik që ky numër të rritet? Përshëndetje edhe për juve. Po dëgjoni? Po, nëse me dëgjuat, a ka rrezik që gjendja e këtyre pacienteve ose numri i këtyre pacienteve të rritet dhe si është gjendja e tyre? Momentalisht gjendja ka filluar të qetësohet. Kemi vrejt nga pasdita e sotme, kemi vrejt që rastet kanë qenë më të vogla në numër. Dhe simptomatologjia sigurisht që po vrem, domethënë që ka filluar të qetësohet. Mirë, a ka rrezik që ky numër të rritet i pacientëve të helmuar? Duke marrë parasysh që ende rezultatet nga laboratori i Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik nuk na kanë ardhur, ende nuk dim se për cilin lloj të bakterias apo çka është në pyetje. Deri në këto momente nuk kemi informacion për ndonjë analizë që ka dalë nga laboratori. Dhe pia është ende, derisa nuk kemi informacion zyrtar nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik.
Ju falenderoj për këtë transmetim të drejt për drejt dhe kohën tuaj. Faleminderit juve. E ndërkohë në kuadër të muajit të ndërgjegjësimit për kancerin anëkënd në pak të vendit, po mbahen fushatat të cilat në fokus kanë diagnostikimin e hershëm si shpëtim i jetës. Nga komuna e Prizrenit është bërë ditur se së shpejti pacientët mund të marrin kemioterapin venoze, pasi ajo tabletare ka filluar tashmë. Fitore Zenela e ka dalë fitimtare në luftë në kancerin e gjirit. Ajo e kuptoj se ka kalcinom në vitin 2019 në kulmin e pandemis. Udhtimet për ekzaminimin e pastaj edhe mjekimin i bëri në kohë të vështirë, kur nuk lejohej të qarkulloje lirshëm në rrugët e vendit. Thotë se e pati të vështirë fillimin, por mblodhi forcat për ta mundur këtë smundje. Kom fillu me operimin, spari, heqjen e gjirit, total. Mandej kam fillu me trajtimin në institutin e onkologjisë. Aty i kam përfundu gjitha 8 cikle kemioterapis, 25 radioterapi dhe kam vazhdu trajtimin me barna, me tableta. Burbuqe gashi u prek nga kjo sëmundje në vitin 2005. Atëko, trajtimin në Kosovë ishte shumë i vështirë. Kemioterapit i kam marrë me direktivat e mjekve jashtë vendit, mirë po i kam marrë këtu në qendrat në klinika tona. Ka qenë vështirë shumë. Kemioterapia par mund të them që më karzu komplet, total, se ka qenë shumë e vështirë. Për një femën, sidomos, humbja e gjirit, fillimisht, mandej humbja e flokve, humbja e qerpikve, humbja e krejt, sidomos në femra që kemi pak në qef dukjen, ka qenë një kohë e vështirë për mund. Institucionet shëndetësore thonë se po bëjnë shumë që këtyre pacientve të aletsojnë sa do pak mjekimit. Ministria Shëndetësisë në vitin 2023 ka ngrit bugjetin po ashtu edhe në 300 milion. Ka bërë përmirësimin e shërbimit onkologjike dhe ka siguru dy pajisjet teknologjisë së fundit për radioterapi. Si pas drejtoreshës së spitalit rajonal Narcisa Arënliu, edhe në Prizren së shpejti pacientët mund të marrin kemioterapin venoze, pasi ajo tabletare ka filluar tashmë. Tu jemi në bisedim me Ministrinë e Shëndetësisë dhe me SHSKUK-ën për vazhdimin e dhënjes së terapisë, së kemioterapisë, do të thonë terapisë intravenoze në Prizren, pasi që spitali i Prizrenit mbulon një region mjaft të madh. Numri grave të prekura nga kanceri është në rritje, thonë njohësit e kësaj sëmundje. Do të flasim tani në studio me kolegun nga redaksia sportit, Arlind Grantolli. Arlind, përshëndetje. Përshëndetje, Gzim. Çfarë ka në emisionin As sonte? Sonte, si zakonisht në emisionin As, do të diskutojmë temat qëndrore nga rrafshi vendor. Do të flasim kryesisht në këtë emision për ecurinë e Kosovës në kampanjën kualifikuese për Euro 2024 me Shras Dardanë në tentën brëma. E regjistruan fitoren e parë në këtë kampanjë dhe është dashur të zhvillojnë sonte ndeshjen e radhës, por që është shtyr ajo me Izraelin për shkak të situatës atje në lindjen e mesme, por do të flasim edhe për këngëtaren e Shqipërisë, e cila me një këmbë është thuajse në Gjermani pas fitores ndaj Çekisë dhe do të analizojmë rrjedhën se ku ka gabuar Kosova dhe ku ka qenë Shqipëria që i ka varguar fitoret e një pas njëshme. Do të kemi edhe lidhje direkte me ish kapitenin e Kosovës Anel Rashkaj, me ish kapitenin e këngëtarës së Shqipërisë Lori Kcana. Do të kemi edhe inkuadrime nga Tirana me kolegët tanë që do të na sjellin atmosferën nga kryeqyteti shqiptar, si dhe do të fokusohemi edhe me bisedën në studio me mysafirët Rames Krasnici, Mansur Gjombalaj dhe Kushtrim Mushica. Normalisht krahas temës së Kosovës dhe Shqipërisë në kampanjën për kualifikim në Euro 2024, në fokus do të jetë edhe këngëtarja e Kosovës në hendboll, e cila ka zhvilluar dy ndeshje kualifikuese për Europian me Danimarkën. Më pas do të flasim për grup moshat e reja në hendboll që po marrin pjesë në IHF Trofi, ku U17-shi ka fituar turneon që është zhvilluar në Prishtinë, ndërsa U19-shi ka humbur në finale, por edhe ngjarje të tjera dhe zhvillime të tjera nga basketbolli, hendbolli dhe sportet e ndryshme. Falenderoj për këto informacione. Faleminderit Zini. Ju sjellim tani një lajm tjetër nga bota. Rusia ka vazhduar me ofensivën e pasuksesshme drejt qytetit Avdiivka, duke shënuar humbje të reja në njerëz dhe teknologji. Njëkohësisht është raportuar se forcat ukrainase kanë kryer 10 rasulme me fluturake pa pilot.
Si pas Kjevit zyrtar, Rusia ka vazhduar më ofensivën deri me tani të pasukseshme drejt qytetit Adivka, ku forcat ukrainase me sukses mbrojnë pozitat momentale. Si pas raporteve, vetëm gjatë 24 orëve të fundit, forcat ruse nisën 15 sulme të pasukseshme drejt Adivkas, duke humbur numër të madh njerëzish dhe mjeteve luftarake. Raportet të pakonfirmuara thonë se për vetëm 4 ditë, Rusia ka humbur 2 batalione të motorizuara në njerëz dhe teknologji. Megjithatë, nuk ka shenja se sulmet ruse në këtë pikë do të ndalojnë. Zyrtarët Ukrainës thonë se ushtria ruse i ka përqendruar sulme drejt Adivkas, pasi ky vend është e vetmja mundësi që e kanë për të shënuar ndonjë lloj të fitores. Njëkohësisht, është raportuar se Ukraina ka kryer 10 sulme me fluturake papilot kundër çaqeve prapa vijës së frontit, përfshirë edhe në Krime dhe brenda territorit rus. Edhe pse Moska tha se forcat e saj kanë arritur të rrëzojnë rreth 30 fluturake, rreth 20 të tjera të i kaluan mbrojtjet dhe goditën çaqet e tyre. Të nderuar shikues, kaq kishim për këtë edicion. Miru pafshim.